Edi Rama dhe veglat e ti, veglat e ti në polici, veglat e ti në spak e kështu më rrat. Zemi Metaj, ne kemi par një pjesë të dosje saj sa për të familiarizuar me çështjen dhe me rasin dhe me sa po kuptoj ju po thoni që e përfshirë drejt për drejt një pjesë të mirë të akuzave është ish bashortja e ti zonja Kryemadhi, ashtu si që tashmë po pretendojnë të dy? Po nuk flitet fare aty për Zotin Meta, kështu që un thjesht po them aty që është lexuar. Pra, domethënë flitet që ka një presupozim që Zoti Meta të jetë në djeni për çështje caktuar, por nuk ka ndonjë gjë aty që të tregojë që Zoti Meta në fakt është ose ka ndonjë veprim. Kështu që në këtë pikë patjetër këtë po them që Zoti Meta nuk është fare i përfshirë në 80% të gjërave që janë të shkruara në atë dosje. Megjithatë, po flasim për disa denoncime, ju e përmendët edhe vet janë disa raste, katër të tilla. Ku Zoti Meta në një kohë ka shërbyer si ministër, në një kohë tjetër ka qenë si kryeparlamentar, drejtuesi një partitetive më të mëdha opozitare dhe flitet edhe për çështje influencash. Gjithsesi do të kemi kohë ta diskutojmë, ti dëgjojmë dhe panelistët tanë, të cilët gjithsesi kanë qenë të kujdesshëm edhe me leximin e letrës sot. Po, lidhje drejt për drejt. Pra nuk është se ka edhe një herë pa dashur të marr rolin as të avokatit as të juristit, po ajo që po them është që nuk duket aty që të vërtetohet në një lloj lidhje, pa ka një presupozim, po nuk është se vërtetohet gjëkundi që të përmendet me Zotin Meta drejt për drejt apo të ketë marrë në kontakt apo të ketë marrë ndonjë hap. Kështu që në këtë kuptim bashkimi i këtyre dosjeve bëhet vetëm për ta ngarkuar për gjykimin tim më shumë për një gjysh publik sesa për një gjysh që do të përfundoj në realitet, Zoti Meta, me çështje për cilat paktën spaku nuk është se të paktën në çfarë është bërë publike deri tani nuk duket që të ketë vërtetuar që Zoti Meta ka dieni apo ka ndërmarr ndonjë hap. Ky është leximi dhe interpretimi juaj gjysh publiko politik. Zonja Luarasi, besoi ishit e kujdesshme për të dëgjuar një reagim të gjatë, konsiderueshëm të gjatë që vinte nga qelia e presidentit Meta. Çfarë lexuat ndër rreshta dhe çfarë porosisht donte të çonte Ilir Meta sot? Në fakt, unë nuk, ndryshën nga ju, nuk shof në një deklarat ndryshën nga ju që ka thënë vetë zonja Kryemadhi. Edhe ajo vetë në konferencën për shtyp, më duket, apo në një dali për para medjave, nuk ka rëndësi se cili ishte momenti. Tha që në fakt në burg duhet shkoja unë, unë jam njeriu që nuk i kam treguar të vërtetat Ilir Metës, etjere tjerë. Në fakt, edhe... nuk i quajtë ndryshë, thash që zonja Kryemadhi i parapriu. Kësaj që po deklaron sot ish presidenti Meta. Kështu që kjo që thot Zoti Meta sot në një farë mënyrë konfirmon ato që tha zonja Kryemadhi në daljen e saj përpara medias. Çfarë ju thot ky sinkronizim? Kështu që domethënë në një farë mënyrë kjo më duket një lloj ping-pongu ndërmjet dy bashkëshortëve ose ish bashkëshortëve për të treguar tani që e gjitha kjo që ka ndodhur ka një personazh që ka faj dhe ky personazh që ka faj është zonja Kryemadhi. Në fakt, Zoti Meta në letrën e tij thotë që janë vetëm 15.000 euro që janë gjetur në 20 vite hetime. Unë nuk mendoj se dosja është dosje e mbyllur, dosja është në proces hetimi, kështu që kjo nuk është një dosje që janë kryer 20 vite hetime. Për kundrazi, mendoj që hetimi i kësaj dosje mund të jetë në gjysmë të rrugës edhe ne dim që kështu kanë filluar edhe dosje të tjera në Shqipëri. Ti shkon po për kujdesshëm Zoti Meta ka ekskluduar gjithçka nga dosjet dhe akuzat tjera dhe ka përfshirë në këtë llogaritje të 15.000 eurove vetëm dy ndërhyrjet e tija shëndetësore. Pra kjo është për llogaritja që ka bërë, por dosjet janë shumë më shumë se kaq. Po prandaj them, domethënë në këtë rast, jo po edhe në fjalinë e tija, nëse më lejoni ta citoj. Pra bëhet fjalë vetëm për 15.000 euro total në 20 vite hetime. Do me thënë, unë këtë po them që unë nuk mendoj personalisht, duke dëgjuar atë që thonë edhe juristët, që këto nuk janë 20 vite hetime. Kjo është një dosje që është 20 vite hetime, unë dhe e quaj në qofse prokuroria e ka përfunduar pjesën e saj procesit hetimor dhe dosje tani shkon për sanë gjysore. Në fakt, ne nuk kemi fare në këtë moment të procesit.